Nga, masi po shkon në Gjermani, ata lidhin i fore me Gjermani. Qëre, i shkon shqiptari, amerikani, gjermani, mas atje hungarezi. Edhe pja bë shqiptari, kush e qëky i katërti? Ngo, që ta kallzoj edhe një. Kur pa ta shku në Gjermani, a din vetë, s'pari herë, a din aje ploka, aje gjermonka që është, tash mi merr ajo, tha, hajde këtu, po mi qes këtu prongat në dorë, po kësë far pronga ishin konë kësi, a din me lesh të pembe krejt, e, jo më këto s'po bëj ka me ta kallzu ty. Ngo, ja, që një tjetër. E, kur më pasku me një kushëri temin, te peshkirat. Jo, kësi peshkirat që i fshina sytë apo dhe në dushu, jo, peshqir 120 euro sahati, e din. Edhe tash, po hi une, tha, jo, po s'po bëj ka stop me ta kallzu. E, që një, që kjo është e fort, valla që kjo është e fort, pasha zotin po, që. Quhet shqiptori, kë shqiptori, të merr breshkën. Tash me breshkë, hop, tra, tra, udhës. Fap, kur Gjermoni, çka me po Gjermonin, pe qel gjomin. Fap, kush është? Ha? Kush është? A kush është? Ja se din, po normal që se din. Pe qel gjomin, tash në gjam, gjami shkon normal, ai hungarezi shkon në ke gjoma këtu, a dini që të ke ran atje në film të vetën, trap një, trap një, trap një. Po se din ti për amerikan. Që ky amerikani, tash ky amerikani për shembull ja ka nis ka maru hokej. A din, hokej kështu kanë lujt, për shembull rugby, rugby, hy, a din për shembull, o ku edhe kjo roba e që ko shpis. Jo. Për çka jena mlidh qëtu me folën e ti? O, qale që plen.